Pensionet do të indeksohen në muajin tetor, kështu lajmëroi Ministria e Financave Delina Ibrahime, ndërkohë që pensionistët në muajin prill do të marrin bashkë me pensionet edhe 5000 lekë reja bonus, para të mbledhura nga taksa e jashtëzakonshme për prodhuesit e mëdhenj të energjisë. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Auland Balla deklaroi se brenda muajit korrik do të miratohet ligji që përjashton ish bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit nga politika. Balla tha se po diskutohet me grupin parlamentar demokrat dy variante, ku do të goditen edhe ata që mbajnë poste në pushtetin vendor. Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump është marrë i pandehur mbi të rëndojnë akuza penale, një rast i paprecedent për një president amerikan. Trump akuzohet se pagoi një aktore të filmave për të rritur që të mos fliste për një marrëdhënie që kishte pasur me të. Trump pretendon se akuzat janë politike dhe thotë se është i pafajshëm. Finlanda do të bëhet pjesë e NATO-s në samitin e korrikut në Lituani. Parlamenti i Turqisë ratifikoi antarësimin e saj në aleancë. Votimi u vonua për disa muaj për shkak të përplasjeve të Turqisë me Suedin, që sipas Ankaras mbështet terroristët. Dy vendet nordike aplikuan së bashku për antarësinë në NATO, por Suedia mbetet ende e bllokuar. Përshëndetje, unë jam Jeta Kasemi dhe ky është edicioni informativ në ekranin e ABC News. Pas indeksimit, tetorin e kaluar, rritja e radhës për pensione do të jetë në tetor të këtij viti. Gjatë një konference shtypi, ministri i Financave Delina Ibrahimaj tha gjithashtu se javën e ardhshme nis konsultimi publik për ligjin e basteve online. Pensionistët do të përfitojnë rritje të pensioneve në tetor të këtij viti. Ministria e Financave Delina Ibrahimaj tha se është vendosur që indeksimi i pensioneve të bëhet për një periudhë një vjeçare, ndërsa në prill do të shpërndahet një bonus prej 5000 lekësh. Mbështetja e pensionistëve do të bëhet me paratë që pritet të mlidhen nga taksa e arzakonshme, që është parashikuar mbi prodhuesit e energjisë elektrike. Pra të ardhura nga mbledhja e taksës e arzakonshme rreth 8 miliard lek, masa e parë sociale për të cilën po ndërhym është bonusi i pensionistëve. Do të vijojmë me indeksimin e pensioneve përsëri në muajin tetor, duke marrë parasysh mesatarën 12 mujore të inflacionit dhe do të indeksojmë pra pensionet me mesatarën 12 mujore nga tetori i vitit kaluar në tetor të këtij viti, me qëllim për të bërë dhe një indeksim sa më të drejtë. Ligji për bastet online pritet të kalojë për konsultim publik në fillim të javës së ardhshme. Ligji parashikon rihapjen e basteve online sportive dhe jo të gjitha basteve siç kanë qenë më parë të hapura në përpika fizike. Ligji do të hidhet për konsultim publik në fillim të javës së ardhshme dhe do të kaloj fazat e konsultimit publik dhe më pas do të shkoj në qeveri dhe do të ndjeki fazat e miratimit në parlament. Ministria e Financave dhe Ekonomisë Delina Ibrahimaj tha se qeveria është ende duke punuar me draftin për amnistin fiskale me qëllim që të mos bëhen veprime të nxituara. Është rëndësishme që ai draft të vi i mirë konsultuar nga të gjithë partnerët tonë ndërkombëtar, dhe me qëllim që të mos bëjmë veprime të nxituara, të cilat mund të shkaktojnë problematika për ekonominë e vendit. Rritja ekonomike për vitin 2022 rezultoi 4.84% nga 3.7% që ishte parashikimi i bërë nga qeveria dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Peshë kryesore në këtë ecurie ekonomike ka pasur sektori i ndërtimit, i ndjekur nga shërbimet dhe bujqësia. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Auland Balla deklaroi se brenda muajit korrik do të miratohet ligji që përjashton ish bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit nga politika. Balla tha se diskutohen me grupin parlamentar demokrat dy variante, ku do të goditen edhe ata që mbajnë poste në pushtetin vendor. Konkluzionet e kësaj konference të sotshme do të jenë shumë të frytshme në punën që po zhvillon Komisioni Çështjeve Ligjore, ku po diskutohen në fakt dy variante të mënyrës së ndalimit të ish bashkëpunëtorëve të sigurimit shtetit për të qenë pjesë e jo vetëm e politikës, por për të zgjedhur apo emëruar
në pozicionet më të larta shtetërore apo edhe në ato të pushtetit vendor. Fakt është se jemi në prag të zgjedhjeve dhe shumë nga ju bëjnë shpesh pyetjen, zoti Balla, pse nuk arritët ta miratoni dot në kohë për të parandaluar që kryetar bashkisë apo antar këshillash bashkiak të me një të kaluar si bashkëpunëtor sigurimi të shtetit të zgjidhen. Duhet ju them se sigurisht se dëgjohet edhe nga opozita ose nga kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike, njëkohësisht kryetari i Partisë Demokratike zoti Ali Bej, ka vullnet politik tashmë në kuvendin e Shqipërisë për të ngritur këta mekanizma ndalus me fuqi prapa vepruese. Varianti ynë ka qenë ndërhyrja në ligjin për ta shtuquajtur dekriminalizimin, ku mekanizmi është që në momentin që rezulton që ke qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, e humb mandatin në mënyrë të menjëhershme, sepse ky ka qenë propozimi ynë. Propozimi i opozitës, që t'ju them të drejtën, bën sens, pra është një mënyrë tjetër, nuk përdoret ligji i dekriminalizimit, por përdoret një ligj i ri i posaçëm, ku ndërhyet në mënyrë përmes institucionit të autoritetit dosjeve, i cili ka jo vetëm fuqin verifikuese, por edhe merë vendimin përfundimtar atë të mos lejimit të jesh i zgjedhur, apo mos lejimit të zgjedhësh, apo të jesh i emëruar në këto pozicione. Tani, ajo që na duhet pa humbur kohë është t'i bëjmë bashkë, propozimin tonë dhe propozimin opozitës. Kryeministri Edi Rama i është kthyer sërish temës së financimeve ruse në Shqipëri. Në rusisht, kryeministri shkruan në Twitter: "A rubla, rubla, çfarë djalli i mall kanë qenë gjithmonë. Por çfarë keni qenë rubla që na i morët me radhë me motra e me vëllezër opozitar. Po ato konto bankare offshore, çfarë janë vallë se këtyre u mbi në gojë offshoret. Po e pas kanë pasur të tyre të shejtanët e shejtanët." Vjon komentin e tij në Shqip shefi i qeverisë, i cili bën thirrje drejtësisë të mos punojë me dy standarde. Verifikimi ligjor i atyre letrave të pista dalë në Mexhelis në ekranet e mëdha kombëtare është domosdoshmëri dhe drejtësia duhet të provojë se nuk punon me dy standarde, siç punojnë altoparlantët e lloj-llojshëm të lukunis skinse opozitare, që për këto tmerre as nuk bëzajn fare, thot kryeministri në Twitter. Reagimi i Ramës në rrjetet sociale vjen pas lajmeve që implikojnë në financimet ruse ish kryetare në Lëvizje Socialiste për Integrim Monika Kryemalli. Kandidati i Partisë Demokratike të Lezhës, Sander Marku, tha se demokratët në Lezhë nuk do të mbështesin kandidatin e Sali Berishës në këtë bashki. Marku donte të garonte për Selim Blu, por Enkelejda Libeaj nuk e regjistroi në KQZ. Sander Marku, që do të ishte kandidati i Partisë Demokratike për bashkinë e Lezhës, ka reaguar sot pasi emri i tij nuk u finalizua për të qenë pjesë e garës së 14 majit. Ai ka thënë se ka qenë një vendim politik për të mos garuar dhe thekson se nuk do të bëj fushat për kandidatin tjetër, pas zgjoni i grupit Berisha. To janë vendime politike dhe me vlerat e miqve tanë që kemi miqë euroatlantik, ne nuk mund të dalim jashtë parametrave si vendëntari NATO-s. Ne do ndjekim qëndrimin zyrtar të Partisë Demokratike të Republikës Shqipërisë. Sipas Markut, Partia Demokratike në Lezhë do ta përqendrojë fushatën vetëm të Këshillit Bashkiak. Kemi bënë një listë anëtarëve të Këshillit Bashkiak të po e themi Parlamentit të Lezhës me 41 anëtar, njerëz me dinjitet, me moral, me profesionalizëm, me përfaqësi të qytetit të Lezhës, të rrethit të Lezhës. Edhe ne do t'i ftojmë demokratët e Partisë Demokratike, antarët e saj, qoftë edhe qytetarët, që të votojnë antarët e Këshillit Bashkiak, Partinë Demokratike, që Bashkia Lezhës, buxheti i saj, të shkojë tek qytetarët, shkojë aty ku ka nevojë qyteti jonë. Bashkia Lezhë do të ketë dy kandidat në zgjedhjet vendore të 14 majit, Pierre Indreun e Partisë Socialiste dhe Pash Gjonin e koalicionit Bashk Fitojmë. Në garën e Tiranës për herë të parë në 14 maj do t'jetë një grua, Laila Përnaska, dikur deputete e Partisë Demokratike në dy legislatura. Në këto zgjedhje lokale do t'garoj në siglën e PD-us. Laila Përnaska është vetëm një grua në garën për bashkinë e Tiranës.
Ajo është e para zonjë në kryeqytet që synon drejtimin e bashkisë dhe hyn si kandidate në sjelljet lokale. Ish deputetja e Partisë Demokratike në 14 maj do të karojë nën siglën në PD-jus. Në një intervistë për ABC News, ajo tregon arsyet e këtij vendimi dhe dakordsinë me leadershipin e kësaj partie. Unë si shumë tjerë kam zgjedhur të jetoj në Tiranë dhe s'kam dashur asnjëherë të bëj gati valixhet për t'u larguar nga vendlindja ime dhe nga qyteti ku pararësit e mi në Breza kam vendosur të jetojnë. Duke zbatuar ligjin që ne kemi në fuqi, ligjin elektoral, ty të ofron mundësinë edhe të kandidimit si pavarur, po ka një procedurë shumë më të stërholuar. Kështu që gjeta dakordsinë edhe me leadershipin e PD-jus për të marrë mbështetjen e tyre për procesin e regjistrimit. Përballjen me katër kandidatët e tjerë në këtë garë për kryeqytetin e shikon si një alternativë për votuesit, që të mund të zgjedhin projektin më të mirë. Thekson se ajo vetë nuk ka një betejë kokë për kokë me asnjë prej tyre. Dhe unë e shoh si vlerë, domethënë, garimin e disa kandidatëve me profile edhe deri diku të ndryshme brenda kësaj gare. E rëndësishme është që qytetarit t'i shkojnë alternativa dhe është qytetari që do ta vlerësoj dhe do të vendosit të besoj atë alternativ ose atë platform që ai gjykon që është më afër, domethënë, edhe preferencave të tij. Jo, nuk e shoh betejë me kandidatët. Un kam vetëm një komunikim intensiv me qytetarët. Për na s'ka thasën në këtë garë, sikurse në dy mandatet e fituara si deputete e PD-së së qarkut Tiranë në 2005-ën dhe 2009-ën, objektiv ka pasur gjithnjë zhvillimin e kryeqytetit. SPAK nuk ka asnjë përgjigje për fatin e të shumë kërkuarit Ervis Martinaj, kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani në një takim me gazetarët. Foli edhe për sulmin ndaj Top Channel, duke thënë se janë gati të kontribuojnë me hetues për zbardhjen e ngjarjes. Prokurori posaçme ende nuk ka një përgjigje zyrtare mbi fatin e të shumë kërkuarit Ervis Martinaj, që është shpallur në kërkim prej majit të kaluar pas operacionit Plumbi Art. Në një bashkëbisedim me gazetarët, kreu i SPAK Altin Dumani konfirmoi se institucioni që ai drejton ka nën hetim Martinajn dhe këtij të fundit i janë vënë në sekuestro edhe 34 pasuri të luajshme dhe të paluajshme. Edhe pse SPAK ka kërkuar të marrë dëshminë e ish efektivit të policisë Jeton Lami, që mbahet i arrestuar me urdhër të prokurisë së Kurbinit, si personi që shoqëronte Martinajn, në kohën që ishte në Arati, ai nuk ka dhënë sqarime për hetuesit e byrosë kombëtare të hetimit. Drejtuesi i prokurisë së posaçme ka treguar mbështetjen e institucionit që ai drejton, edhe për sulmin me armë të pak ditëve më parë ndaj televizionit Top Channel ku mbeti i vrarë 61 vjeçari pa alkola. Hetimet po kryen nga prokuroria e Tiranës, por grupi të hetimit i janë bashkuar edhe një prokuror i strukturës së posaçme dhe një oficer i byrosë kombëtare të hetimit. Në lidhje me pyetjen e ABC News nëse SPAK po kryen verifikime në lidhje me publikimin në media se ish kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi është financuar në fushatën zgjedhore të vitit 2017 nga oligark rus, Dumani preferoi të mos jap asnjë përgjigje. Shaipa Salla, babai të dyshuarit për plagosjen e 60 vjeçares Bajane Seneja në Lushnjë, mohon përfshirjen e të birit. Ai ka thënë se djali i tij nuk ndodhet fare në Shqipëri dhe ngjarja është e sajuar. Babai Armand Hasallës, personi dyshuar për plagosjen e Bajame Senjas, të enjtë në fshatin Garunjas të Lushnjës, ka mohuar se djali i tij të jetë i përfshirë në këtë ngjarje. Ai e ka cilësuar sa jes, ndërsa ka thënë se djali i tij prej dy javësh është në Greqi. Kjo me ngjarjen unë nuk di gjë fare, se çunat nuk janë këtu. Armando ishte në Greqi, ka 10 ditë ose 2 javë që ka ikur. Kurse Laerdi ka ikur 2 net përpara në Itali. Ka vajtë ke vjerri, me gjithë nuse me dy kalamaj. Jo, për mendimin tim, është një ngjarje e sajuar, nga anë e tyre. Është një ngjarje e sajuar nga anë e tyre. Pse e mendon ta kenë bërë këtë? Po, duan të hakmerren. Duan të hakmerren, që ne jemi trejma, ne nuk pysim, ju vrasim prapë. Plagosja me armë zjarri ndodhi pas ditën e sejntës në fshatin Garunjas të Lushnjës. Nga të shtënat mbeti e plagosur Bajame Senja, e cila është jashtë rrezikut për jetën. Bajame Senja është motra e Kastriot Hasallës, i cili vrau kushuririn në ti Romeo Hasalla në vitin 2021 pas një konflikti pronësie, ku mbetën të plagosur tre personat të tjerë.
Si pas burimeve të enda në shdën dhe pretenca e prokuroris për dënimin e Kastriot Hasalës me 35 vite burg, me njerë pas seancës, Bejam Esenja së bashku me familjarat e saj po ktheheshin në banes në fshatin Garunjas. Vendimi duket se ka qenë një rënd për vëllain e ti, i cili dyshohet se i ka ndjekur më pas e i ka qelluar. Vjoj me një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak. Kemi kryeministrin Rama dhe ministren Balluku në kantierin e parë të parkut fotovoltaik në vend, Blue One. E tregut energjetik për të pasur eficiencë më të lartë financiare, sigurisht ne duhet të ngrem edhe depozitat e energjisë. Por nga ana tjetër, një ardhme që Europa sot po studion edhe po aplikon është padyshim te hidrogjeni, dhe duke pasur daljen e tatë. Çfarë bën? Çfarë ke? Ligamentet. Ëh? Ligamentet. Çfarë bën? Momentalisht janë ndërtuar strukturat për karce, të vendosin panelet mbi atë, 110.000 panele në total, të gjitha rjetizohen. Po dhe padrë të sopër dhe djemë se si këni? Tu është në stacioni Blu 1. Jo, është vazhdimi i Blu 2-shit. Këtu jemi tek parku Blu 1. Do mbushet ajo. Pra, parku Blu 1 është 50 MW fuqi dhe në ndërko investimi arrin në 23 milion dolar, apo jo? Që një pjesë e tyre ju anë dhënë edhe nga fondi. Po, 15 milion, pra kjo që shihni këtu, zotë kryeministër, 15 milion euro investim janë fondet tona, sa po kemi siguruar dhe një financim nga një fond gjerman, Impact Investment Fund, që është Green for Growth, 28 milion euro. Dhe gjithë kjo shumë, pra rreth 23 milion euro, është për përfundimin e parkut Blu 1, parkut Blu 1. Pastaj, këtë pranverë, do të fillojmë ndërtimin e parkut Blu 2, që janë 50 mega dhe tjera, me shpresë që dhe atë si kapacitet do të dyfishojmë. Kur hynë në funksion? Blu 1 ishi hynë në funksion në vjetor janar, vjetor 2023, në prodhinë. Kurse Blu 2 ishi mendojmë verën e vitit që vjen. Kjo është Blu 2-shi. Tani këtu... A janë të shkudrë një atyre? Faktikisht është bërë punë mirë edhe nga Ministria edhe nga Qeveria, pak po flasim si investitor privat, në investitor privat, sepse në të njëjtën kohë, operatori i sistemit transmetimit ka tenderuar linjen që do lidhe në stacionin e Oxharës me në stacionin e Fierit. Është një linjë rreth 110 kV. Një të kodë ndërtojë dhe një në stacion. Kjo është dhe arsua pse parku Blu 1, pavarësi se ne mund t'ishim, mund baronim edhe në tetor, nëntor, por duhet që linja t'jetë gati, prandaj përputhe djetor janari i 2023-2024. Ndërko, si që ju shpjeguam, këtu kemi rreth 120 hektarë, gjitha janë prona private, rreth 120 hektarë që është parku Blu 2, Fazën e parë ne kemi licencë për 50 mega, po aplikojmë për zgjerimin e licencës,
por gjithsesi për fazën e parë do ta fillojmë ndërtimin këtë brenda. Kemi siguruar financimin edhe për fazën e dytë, jemi në e kemi financimin. Po, po, po. Jemi duke negociuar me Berzhin edhe me Green for Growth. Ndërkohë, edhe në parkun e Vortales ka nisur vendosja e paneleve, sepse dhe ata ishin në fazën e parë të vendosjes të bazamentit, kështu që dje në kanë lajmëruar dhe ata, duke ditur që do kishte sot një inspektim në këtë zonë, në kanë lajmëruar që dhe ata ka nisur tashmë vendosjen e paneleve, kështu që edhe ne shumë shpejt, pra shteti shqiptar do ketë në prodhim parkun e parë fotovoltaik atë prej 140 megavatësh që ndodhet në zonën e Karavastas për të vazhduar më pas me atë spitalin. Dhe ditë a ditë zonashtohen edhe investimet e tjera private, duke i rritur kapacitetet vendase. Me vendimin e ri që kemi marrë, ndryshimin e BKM-s 822 pra BKM-s për prodhimin e energjive të rinovueshme, kemi bërë disa ndryshime thelpsore që tashmë vijnë edhe si pasojë e eksperiencës që kemi krijuar gjithë së bashku në këtë fushë, edhe administrata publike, por edhe investitorët privat. Parazgjithash, të gjitha aplikimet në të ardhmen duhet të kenë të konsoliduar. Ndoqëm edhe inspektimin e punimeve në kantierin e parku të parë fotovoltaik në vend nga kryeministri Rama dhe ministra Balluku, ndërkohë ne kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative. Pas pak do të ndiqni News Hour me kolegen Fabiola Hoxha, ju rikujtoj se mund të na ndiqni edhe në websajtin abc.news.al me lajmet fundi të përditësuara nga vendi, rajoni dhe bota, si edhe transmetimin tonë të drejtë për drejtë, njëkohësisht edhe në radio në ABC News në frekuencë 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.